Kje, këta e kanë. Këta e kanë. Shiko, unë për faktin që thua për shoqen time që e ka dërguar, ajo është e kërcënuar edhe siç i ka bërë presion, më ka bërë mua, i ka bërë edhe asaj, unë me shoqen time nuk kam kontakt më sepse i ka bërë presion dhe vazhdon t'i bëj, ajo po zgjidh gjërat e veta në mënyrë ligjore, siç po e bëj edhe unë. Unë dola për të të thënë të kërkoj ndjesë që e futëm në këtë situatë, do dalin dokumenta, do dalin çdo gjë, do t'i tregoj ty, siç e kemi lënë edhe bashkë, do No, no, dalim dëgjo, jo siç e kena lënë, me tregu sikur këtu. Po dije se më favor është, ëh, si kam dalë keq, se si ju kam prek ju deri sa të preka sonte. Më favor është Eli, a e di? Shiko, ti mund të Eli është në favor, prekësh, fiton ti Eli mund kundër të teje. ti mund të prekësh nëse do, nëse beson ata, ti mund të bësh çfarë të duash. Unë Jo, e jo, kam unë për nuk besoj për kërkan në shok, detyrim, shtash ti. Ai unë e qet kam letra për në live. detyrim të të kërkoj Në unë ndjesë nuk ty dhe jam në pritje të dokumentave. Gjë Po tjetër shoh. unë nuk them, unë nuk akuzoj dot njeri dhe nuk them Po dot asgjë më shumë përveç faktit që kam qenë e kërcënuar nga ky person. Ore ti mundesh Kam me më thënë qenë. edhe ke kërcënuar edhe prej Aleksit nesër. Jo, jo. Po provë s'ke. Fare. Po jo re A zotri ke se s'kam provë për se Elin? gënjej unë. A ke provë? Do prova t'i tregoj unë për Elin, patjetër. Jo, tregoja publikut, shkoj me Elin në live, tregoja publikut. Kur të dalin analizat të gjitha do dal unë dhe të tregohet çdo gjë. Jo, jo të bëhet siç e kërkon Eli. Nuk shiko, e kupton që ne nuk jemi fare në këtë pjesë, jemi futur gabimisht. Gabimisht jemi futur, nuk e di se si ka Mos qenë ik prej plani i atij live-it, zotëri kështu që bo na ka muhabet, se ai futur. bo muhabet fiks. Mos ik prej live-it, se nuk të fol keq. Mos ik prej Po live-it. si nuk ke tu, po si s'ke, ti që ke pa ftyr krejt, po. Po na qiti kërcënim mirë, na nxjerri kërcënim, se du ta shoh. Do t'i shoh shumë shpejt që të Na gjitha. nxjerrë këtu, Kaq leni, kisha, leni, unë leni e pashë. gënjeshtra. Kaq kishe ti, leni gënjeshtra. Pse nuk je në spital, po je në shtëpi? E bushtër. Pse nuk je në spital, po je në shtëpi? E je smur moj bushtër, se po mban me fol kështu. Jo, Pse mos nuk je në më thoni spital? privat, se kështu se unë kam hangër çame ka një javë, 10 ditë, o zio. Nështë e thoni ma kraun e Elit, u si maja shkrat e Elit, se keni me dal me thon pala ne ma kraun e Elit, u si maja kraun e kërkuj se as Eli s'm ka ndorë, as ajo s'm ka ndorë. Unë jam pa hak, s'ju kam hak e hile shtu. Nuk ju kam hak e hile. Alex, Alex, një minut, lutem. A tha kjo si më ka kërcënu Eli? Po. O vlla, po, Unë, po mirë, po, po, o, vlla, vlla, jam. një minut, lutem, se doja Tash themi ta dy fjalë. Jo, jo, Po, një sekond. lutem, një Ore, sekond, nuk një kërkoj, sekond. ore, ore. A s'ke ndaj detyrim për mua shok? Po, po i kam thënë privat, ta tham prap, ta kam çu edhe vojsën e nënës kësaj mashtrueses, që thot Aleksi na i mori, vetë na i holli, vetë na i mori lek. Hape tash e ka Rudiani. Po do hape një mail e shive, po kjo është mashtruse. Unë i kërkoj kësaj ta nxjerrë një kërcënim. Po, kërcënimi je më i madh që ka kanë ti o do i kthesh lek shqiptarëve, o unë do të fos burg. Këtë kërcënim, nëse ajo ka marrë për kërcënim, ja tham prap këtu. Po ajo është kokra mashtrueses, Po, është një bre, femër, është një, okej, o vlla, ti nuk e, o shok, unë kam hy, kam fol nga shoqa vet, nga kjo, nga nana jena vet, dhe djem, ma the një djalë, ma the i gjanë, jena djem rrugë, jena me eksperiencë, ma the para një një orë. Si me ranë këto gracë ati? Qa gracë? Me më ofendu mu. Jo, jo, s'është puna me të ofendu Po ty, jo, po se... jam qyt hajdut shqiptarësh, mre. A? Jam qyt hajdut shqiptarësh. Po kështu dole aty. Okej, kjo Pse? se më ken gabim unë. Kështu dole, vëlla, në katë saj, ti ja la tashi, unë jam të shkru jam të shkru 20 mesazhe në WhatsApp, e Jam s'po të ja shkruj bëj 50 pyetje. vet. Jo vesh ti, Po 50. si po ja bë pyetje në vëlla, unë aty jam të e Po pas, po jam ja e bën vlla pyetje. pyetjen, pse ti iki prej Po, live? po iku aja, iku. A do prej t'i live, marrë se- njerëz, ku i njohun? E kam kërcënu bra unë atë, atë eskortën e Arabisë. E pas kam kërcënu unë. Unë i kam lënë buk asaj, i shadha haram i bëhet buka jem, asaj e familjes vet. Unë i kam lënë buk, unë e kam çuar në spital, unë e kam majt, e i kam majt se mi pas rob të familjes teme, po ajo është njeri eskort, njeri pa fytyrë. Po çuna dhe Njeri goca, pa ndrojnë fytyrë. Okej, ajo është njeri i degeneruar, njeri e pa fytyrë, një femër e degeneruar që qan pa lot. A keni pa ju femër që qan pa lot? Ajo është. Ajo është femër që thot jam e smurë, nuk është e smurë. Ajo është femër që ja kërkon Zotit me ja dhënë smundjen, me ja marrë jetën. E ishalla ja çon Zoti mrapa atë smundje. Ju që më shkruni në WhatsApp, hajdi paraqitni ke live i krejt, se shtu më live atu më sha familja eme. Krejt më live. Nëse do një llogari, hajdi më live. Mos më kërkoni me Duhet fol ke- këtu mu, sikur të hotelit shkujta mesazh, s'kam nevojë mi bo pyetje, erdh ky. Hajdi edhe ju. Krejt o shok, më ma boni halal po. Te Ka familja cënime. eme, hajdi qa jeni ju? Ore, ka c- o Alex, Zero, se jam të hajde dalë, bëni, se më se. jepni mbrojtje, Po, mos vlla. jepni. Krejt, O, krejt, shok, se hajdi unë- në live, se janë bo gjonat në live, në live, hajdi krejt, cili do Po llogari. lënë bo se tani Live. tu i ke më. Qa që një më i vetë ke, i ki tonë në live i ke. No, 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 no. Këtu janë live, Po. po pse s'e çojnë live-in me hy, se janë të kërku llogarit sikur në WhatsApp me bo dhe ty pyetje. S'jam të të bo pyetje, po të vinë live. O shok, shkurt e shqip, unë s'du më marrë me atë, me atë lavire, me atë eskort arabijet ma. Ajo thot ka vetëm letrat e discharge, unë kam tëna letrat. Kam fjalët e doktorit, kam kartën e doktorit, kam çdo analizë sajën, i kam të gjitha. Ajo është një copë mashtruse se ka ngel një anë, se tash ajo po më kërcënon mu, po më thotë do të i tregoj unë atij. Ti mu, ti mu, vesh merre i brisk, po merre tjetë me 4-5 teha që mos më bësh të mi rru. A kuptove ti? Ti mu s'ke që më bën se ti je mashtruse, je femën e poshtë, je hajdute, ke fut Aleksin, ke fut mu, me vjedh lek për ty. Edhe ty ashtu ti truni, ashtu ke të kthy smunja, se unë ti kam blloku lek. Kjo je ti. Unë ti kam blloku dhe ti s'ke për t'i gëzu edhe lek kanë për t'i marrë njerëzit mrapa, o, o, o palaçe, se ike prej këtu. S'ka ti u je shpi- pajtuar. Unë s'kam pas gjë me Elin kur. Se s'kena pas pse mu gatru. Unë nuk kam fol. Nuk ka lidhje se me diku- ngatru, dhe unë ti një gjë, ta shajmë, ta unë shajmë diku me që jam punën duke tonë. me hangër, unë nuk O, mundem me shok, dal a me, do me me ta ta- shit për fyti. Kam A do me thënë ta pres, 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 të fole zotnia se ka drejtën me fol, sa thoni ju, u pajtut, ka drejtën zotnia se ka dalë tu mbledh lek me mue, ndash ta pranoni, e ndash mos e pranoni. A po më lënë të flas për ty unë një minut? A ke Ndash mundësi? pranoni e ndash mos. Ka drejt burri uj se ka dalë të mbledh lek tu dy bashk. Dikush ma shumë, dikush ma pak. E gjë Eli. Unë për ty, se po ta tham këtu, ta kam thënë në privat, po ta tham prap. Në lëni mos u mos u acaro me dy tre komente leshit. Unë për ty, u shok mu këto vetë më kanë thënë na i mori Aleksi lek. Tashi, pse e dola unë, pse menova unë? U bën shumë gjana. Vajzat morën telefon, thonë nuk na i pranojnë lek spitali mu bë operim, që këto demek do ishin mu bë operim. Këto ishin gratë punit. Kjo zonjusha që ashtu hangër aty torta të shtëpia tash, kjo në Arabi ishte në gratë punit. Ti re në burg, kjo mori mu në telefon, shoqja vet, aman se ne nuk na i pranojnë më spitalet, se na thonë që janë lek pista, duhet me deklaru lek nga kanë ardhur si kanë ardhur. Thash hajdeni në Amerikë. Pra u bën gjitha bashkë. Sa erdhën në Amerikë o shok, e i kam çu të njëjtën ditë në spital. Të nesërmen, kjo me shoqën e vet, Aleksi na i mori lek të veta. Ma zori gofondin, mi çoj ti kam çu screenshot sa ti ke. Ti kam çu. S'm kanë Ai mori. pasar lek akoma. Po, ty s'kan parë lek, po këta me Pra çunën unë jam mu. përgjigj pak keq. Ngjoj Pa Eli, të nërë tash çajnë çajnë të thonë. ngjoj ta marrej. Këto më thanë mu na i mori Eli, na i mori Aleksi lek. Okej. Unë thash qa po ndodh këtu vëlla. Shkruva aty u përgjigj me u, pak me me acarime me gjana mesazhe iku kreu. Të nesërmen të njëjtën gjë prej këtyre vajzave. Pra, nuk është se të kam futun ty këtë vallë. Kjo është, domethënë, okej, ky i mori lekët e veta, kjo, lutem, kjo po del jo e smur, pra çaj bje këtu, tu ka ka rrethi Aleksi ka ka me këta, kështu e kam menu unë, që ose unë e kam menu gabim, unë të kërkoj falje këtu. Unë s'e kam problem, se unë Për zotin. Unë kur unë kur baj o shok, o shok, unë kur baj gabim, unë di me kërku falje. Se e kam një që burrni. Po asaj, ajo që ka ardhur këtu, nga Arabia, në Shqipëri, në ku jeti, e gjithë ku do fut sherr në tonë shqiptarizmin, ajo meriton me ju kthy ajo smunje mrapa. A kupton Elin? Okej, okay, që se unë ty të kam rënë qafë, unë të publikisht 12.000 veti ke, unë kërkoj falje është. Unë nuk jam burrë se s'di me kërku falje. Por, po të them si tana këto kanë ardhur prej këtyne, prej Geraldës, prej kësaj dhe prej të motrës. Nuk kanë ardhur nga Eli, nuk ka dashur Eli me zjarr ty, o, po dalun mi Alex, no, kanë ardhur prej këtyne mashtrueseve që janë këtu. Edhe ti kam çu, ti kam çu me voice ti kam çu edhe me mesazhe. Ajo thot pse ka qenë kaq i përgatitun kjo me na regjistru. Të kam regjistru nga momenti që ti nuk ke pranu që nuk je smur. Nuk të kam regjistru ma parë. Të kam regjistru sepse shtëpia ku të kam çu janë kamerat e mia, shtëpia jeme. Kam hyrë në kamera mas që ke ik. E i kam marrë kamerat. Nuk kam hyrë ma parë. Në makinë teme kam kamerë, mrena në makinë. Nuk e kam vu për ty. E kam se e shoh makinën prej në krevat. Ma prek dikush makinën, hyn telefon e shoh. Si mrena, si jashtë, si anej, si këtej. Po nuk jam kanë i përgatitun për ty. Po momenti kur të ka ardhur ty doktori që ta shkon në shtëpi, edhe ti nuk deshe me ja kthy lek shqiptarëve, nga ai moment u kam fillu me të regjistru me voice Ti zonjushe si del këtu mban viktimën mu. Edhe ti që shkove bane denoncim, pse nuk ta mori policia denoncimin? Ti që del e më thu mu, do merrem unë me atë. Qa do merresh ti me mu? Rri mirë mos merrem unë me ty, se e thash jam të të lanë, se je femër. Rri mirë mos merrem unë me ty, se s'më rruhet as për shtet, as për fare fisin tan. Rri mirë fort, edhe ik zhduku nga këto. Pa la që femën. Mos më dil mu këtu me më bë kërcënime, kërcënimet i bën ti. Ti që ike me vrap si, si lepri. Dhe ti është ti e pa, ti është ti e smur, rrin këtu dhe përballesh me mu dhe thu, okej, ku të kam kërcënu unë? Ku të kam dhënë një kërcënim më të voglin unë ty? Dil me prova, mos më thuj mu do i marrim, kur do i marrësh? Kur do i marrësh ti provat? Kur? Urdhno. Një Për zotën s'mujta mo me duru. E kam hek ankthin. Nuk mujta mo. Vallaj, ma bani hallall shokë dashamirë. Unë nuk di me bo qështu, po për zotën s'mujta. Nuk mujta mo. Durova, durova, durova. S'mujta mo. Ma bani hallall edhe ju që ju kam që unë gofonde, 57, Mulqakova, Tarzan, Babe, Toni, krejtve, ma bani hallall. Por e kam pa atë situatë në televizor, e kam pa nëpër vipa shqiptar, e kam pa edhe te Gold AG-ja, e kam pa edhe te jeta e qef, edhe më ka ardh keq, më dhimti shpirt, Po të njëjtën gjë edhe unë si ti more Alex. Mu duk si me konë nëna eme, s'kam kërku as letra, as kurgja, edhe e kam bo qëta. Qëta është e kam përmen edhe një ditë në Sa dit, o Alex, lutem, Nuk kam. sekond. Sa dit, sa dit don Amerika me të nxjerrë analizat ku e në gjendje të keqe. Ta kam çu këtë letër nxjerrë. O vlla, po nuk di. Se kam me ty o vlla, e kam me atë. Ta kam çu këtë në WhatsApp nxjerrë se ty mund dalin më mirë. Kush është në Amerikë e din. Shife sa dit don kur je në gjendje të keqe me dal analizat, o shok. 24 orë maksimumi 3 ditë. 24 orë maksimumi 3 ditë. Çdo spital i Amerikës. Shifeni Google dhe futuni në chat GPT, futuni ku doni. 24 orë maksimumi 3 ditë. Ajo del e më thot mu, jo, Shife e ke në WhatsApp ta kam çu. Lexoje se është e ke e Prit o Elca janë 50 mesazhe të kush numër që? Të, të numër me mesazhe. Po. Shife lok, lexoje pak 2-3 fjalë ditë me lexu ti. Çfarë thot? Ajo që është e nënvizuar me blu. A thot më në 24 orëve maksimumi 3 ditë të dalin analizat. Në spital specializuar në New York, koha e daljes së analizave varet nga lloji i tyre. Analizat standarde rutinë dalin brenda 24 deri në 48 orë. Analizat speciale gjenetike, sëmundje infektive komplekse kërkojnë Ore nuk po të shaj, o e zojë, s'jam tu të sha, vazhdoni na shani, vazhdoni kështu. Mu janë sha familja eme, s'kam hak e hile ty se i herë s'keni dal ju, se më plaset, më plaset. Vini e shkruni, për mu, dilni qitni kundra se jam qujt hajdut unë shtur. Mirë pra, si e quajtë të bëllen, të është të burë, të qa ke me ashtu ma, edhe unë, edhe unë ta thash se pse e quajtë, pse ke arrit në këtë, në këtë gjendje. Unë jam të tonë këtu live, mes 11.000 vetëve, këto janë mashtruse, kanë mashtru pra edhe ty edhe mua, kanë plakun mrapa që i mëson qa me ba, si me Jo, ba, mërë, ku pse me me hy. fot, pse me fot Edhe ka- emra mërë, se oe, nuk Jo është mos mirë. emrat i ka, i ka emrat e, i ka emrat Ke edhe ti për oe, po policisë. mos bëjmë komplikim Po. unë shtu oe, se s'muj. Mirë ti mos të Nuk kompliko, kam unë e interes di. prej tina, Unë o e di. mik. O shok, mos më intereson çka ke ti me te. Unë po flas për veti, jo ti nuk je të thonë gjë. Unë i di gjanat, ajo del Po këtu e nëse bën unë rri me viktimë. i tavolinë shtu, na kap ligji të dyve me bosi me bëj grabitje ti shtu me mua. Një tavolinë nuk kap ligji, po me bë grabitjen bashkë kap ligji. Se një Po tavolinë na ti e shkon e motën bën kap, grabitjen, që thia. ti e bën grabitjen e vjen e pini tu me mua, tash s'kam Po vajën. ti e s'ka kush grabit, e unë të marr makinë, te ik te shtëpia unë s'di që atë Po, kap ligji. kap, po. Po e që ata vërtet. edhe këtu më kap ligji e mu. Del më Po shatë jo mos jepin. kap. Mu dy ditë Po. para se me vazhdu kështu me m'akuzu ti, më pat myt ai mu e ty. Jo, të ka akuzu, ai e ka bë këtë këtë, këtë zinxhir. Me këta. O vlla, më pat mytër. Ai ka bë, pse pse duli ai e tha, ikën vajzat se janë kërcënu nga Eli, tash janë durt mi, janë durt sigurta. Pse? Qa, qa punët kishte ai me këto vajzat? Qa punët kishte ai vlla me këto vajzat? Se dele thot ai, takohemi te parku. Unë i kam thënë kësaj zonjushes, në syt nënës vet. E keni parkun këtu afër shtëpisë, shko rrini aty qetësojeni. Ku i di ky zotnia këta? Pse dele ajo në raport policisë e thot, është një boss shumë i madh atje në, në Dubai, që unë po u ktheva mbrapsht do më vrasi. Pse? Kush është ky bossi i madh shqiptar? Cili Ja, është? s'di që rob shtëpi e lejtë. Ah, jo, e di unë. Po rob të shtëpisë ka fut mbi 70 milion euro është na për gofonde, pra. E, e, rënët e tija, po. E kësaj s'ka brek bëth, po le qa rënë, ej, langëreç. Po rob të shtëpisë i ka fut, Po, o. e, s'ka po qa ka fut, po, e, se di si i ka Valla i fut, ka e fut. di edhe qa tu i fut, e si, si i ka fut, e di unë këtë qa tu bo. Lena mos tim ati muhabetit, mo, Lena, rëndësi ka se i kjo vajzë shok është e pas mur, kaç po i tham unë, i ke analizat, tana ti kam qu, kjo vajzë ne, mu edhe ty na ka thirrë se jam në gradë punit, deri në fund të majit, qoftë se këto lek nuk bëhen, unë e vdes. Në qoftë se e din, e ke edhe mesazhet, i ke edhe videot, i ke edhe ditën kur kena hinë këtë GoFund, Geralda ka dalë të i bë thirrje gjithë publikut deri në fund të majit, qoftë se kësaj vajze nuk i bëhet transplanti, kjo nuk jeton ma. Po vajza për momentin është si zonjush në shtëpi, po hanë po pinë, po, po, po rrinë me rob të vetë, normal se po i napim stres nëse po ja nxjerrin fytyrën se kush është, po vajza, po t'ishte në gjendje që ne na i kërkoj lek, vajza do ishte operu, vajza do ishte kanë në sallë direkt se nanën me vedi e ka, vajza nuk do presin doktorat një muj me ta bë të operimin apo me me t'i nxjerr ty në qoftë se je në gradë funit, se nuk të lajnë këtu doktorat me dal jashtë. Dëgjoni pak o çuna dhe goca. Ju lutëm, dëgjoni pak. Fillim në pat ofendu, ofendu, pat fal, sejmi. Mrapa Neli, shtash familje. Thot shani, ju shani. Kështu ma t'u thanë. Tani o Alex Visha nuk e dirë, me rëp shtëpie. Janë pa thënë atë tip fjalës vjetër, hyp në lys se të myta, zbrit se të myta. Shtash ka dalë mesi, Ti as mos hyp, as mos rri rrënjë aty ku je, po ti ç'a mendon o shok? as mes. O shok, Ora, unë sa s'jam prova budallër, do se tjera, s'jam valla? budallër, se unë Sepse shoh ti ty. po djeth po. Ora Vjen nuk të jam doktorë, budallër. Po thom me veti, me bon si me kon gabim, unë s'ja fal do të vetit kur me bo si me fol në i gjon, Po s'ja fal Grego, do. më ti, një gjë Elin, ti, i kjo gjëja mirë për ty është kjo, që ti nuk je i implikum në vjedhjen. O Këto s'ka gjëra tjera- shansë, ora, O bash shok, lek i po kam lënë. bëre më për mos të tërbokot. Gjëja e mirë e jote është që ti si je implikum e kena marrë vesh, te vjedhja. Për tjetër s'ke ç'a me i fal vete se këto janë mashtruese. Harroj këtë Inshallah mod. që ashtu sikur thuti. Po, E i pa qa marrë harroj qafë atë. çdo si kanë Unë kontribu. kam, unë, unë du me ditë o vlla kush ka qenë direktori, drejtori kësaj punë, kush i ka drejtu këto femna me me bë këtë lloj intrigët me na fut. Ne me mbledh lek për ta e këta me bë jetën e luksit. Kjo më intereson mu. Ti nuk je i përfshim këtë vjedhje. Tashi, a është e smur, a s'është e smur, nuk ke përgjegjësi ti mo. S'ka shans për me sonte, s'ka shans për mu. Okej? Pjesa tjetër është, ajo të vjen ty, pse nuk më vjen mua, vëlla? Se të gjithë kush i vën këto dyshime. Unë tash unë kam fol me ty në privat, edhe jam bind që s'ke nuk Sepse ke a di lidhje. pse o el, që ta Nuk thot ke Leksi, unë si u kundërshtoj, unë veç i ngjoj, veç i ngjoj. Okej. Po duhet Pse, pra ma duhet thuj mu me, pse? duhet me kundërshtu me prova pra vëlla, se del keq ti. Po, a e pe qa thojke? Të bi letrat. Deri Deri ku kam këtu. me mbledh Po, 450 ku 000 janë? dollar, Po ku janë letrat o vëlla, se u bën po bën edhe pak tre javë, janë bën 10 ditë. Ku janë letrat? Ku je thuj o zoj tash? Dil hape kamerën, thuj ku je thuj tash për momentin. Dil thuj o vëlla. A je smur? Dil më zonjush thuj, dil më tre, ma tregoj krevatin e O spitalit. s'pa thuj. kari mo, inshallah des një kret, qa kini smuje që më kërkoni për GoFund, te i pari te i funit, vdekshi! A kupton? O, O, vdek, zjere! Me Lëne, mor, 14 buta. vjet ju pafsha! Lëni këta. E o shok, ti me po! kanë o shok, ti me kanë në spital, ti me kanë në gjendje si thot ajo. O Ku sa je, të a më je rru kari për ta heq. O, shok. Fal për fjalorin, po. Kari sa të më rru për ta. A e do qështu? Val për As mos fjalorin. Fiks, as mos rruhet, hiç, Ma sa s'ka val, asgjë. po nuk muj mo vlla. Kam dhënë Fik. ditë si ta lëshej një herë llafin, e lëshej deri në fund. Amër 57, si ta lëshej herë llafin, e lëshej deri në fund. E kam zor ma lëshu i herë. Po mo, nuk mas vlla. Mas, rëp, smuj, Valla, sa të më plas unë- trapi, hiq. Hiq, se unë kam dy- isha 10 ditë prej familje, e s'kan dalë i herë me bo një sen. E më ka arri nati, ta kam thënë në privat. Ta thash parës në privat, ta thash. A di ku u, u i ngran ka të më plas shpirti. Ma patën thonë për një 5 ditëve, 4 ditëve, 3 ditëve, më kanë prish imazhin. Thash me vete si re, Po tash imazhin ta tha ty, prap, a ngjove ç'a tha prap. Po na po na Imazhin ty? prishin na, po. ty imazhin se ke halle, po imazhi jem. E se i shqitë rë plat namërë. O zio, Ha vlla, a të flas pak. po zemër. Është GoFund i 100 që e ke organizu edhe që të kanë kërku ndihmë se nuk e kër, nuk e ke organizu asnjë prej fillimit te, po Je ti i gjithmonë pari domethënë i që kanë më kërkon. i ka, i kanë hopën domethënë GoFundët edhe kanë kërku ndihmë, jem mbledh zakonisht te edhe ke shoqënia jote edhe janë mbledh lek në për GoFund. Dhe njëjta histori u kon këtë GoFundët që kanë organizuar. Janë mbledh lek, u mbyll GoFundi, ka dol gjithë një person i tretë që e ka akuzuar mon që i kena marrë lek. Gjithmonë ka ndodhur dhe kundërta në fund. Kësaj here domethënë e njëjta histori. GoFundin e ka lunë edhe në konën profesorin GoFund, njëjtë si Eli në këtë rast, që ka nejtë në GoFund deri në fund dhe në fund e ka akuzuar në Aleksin atjetën atjetën që i ka marrë lek. Edhe kësaj here e njëjta histori ka ndodhur, hala po u bë dy ditë mirë, storjen e parë domethënë se Eli nuk e njeh. Ë, ka doli Eli ka unë i ka marrë lek Aleksi. Ja ka nis me akuza, hala pa u ditën mirë çka ka ndodhur me lek. Çe a të është dosh me smut, thonë a ti s'uk shok, është se e kena smut. na e kena e kena e kena bërë këta muhabetin në atë çaj çaj të dosh me thonë ti. I din Aleksi Që çka kam tash, thonë. që tash për momentin, Po, e din keq të Aleksi çka muhabete, kam që të thonë, muhabete, Aleksi. çka janë, çka janë Po e din bo, ky çka domethënë kam janë thonë, që muhabete, s'kam thonë se kena fol për i vas. Ke nevojë me fol ti si avokati i Aleksit ti shok, po fol për kët vajzën dash me Po fol. nuk kam shumë e fol për vojzën, e vojza i nxjerr letrat, Okej, po atë, desh po tash mos ta asnjë gëzoj që letër, kam folur asnjë për letër çka e Aleksin ke se jena nxjerr marrë as vesh. te, a letra desh tash çka janë nxjerr, mu nuk u kon asnjë letër valide, as me tregu që është e smut, as që nuk është e smut. Ato Ku i ke, a çka i ke, a i janë, ke marrë letrat ti? po jo, letrat janë kështu që i ke postu ti. A i ke Ose marrë ti dhona, më shok ose letrat? A i ke ose ti, a i ke dhona, ti letrat personale o shok? E, unë personalisht, unë kontribuojmë GoFund dhe nuk mirrna me atë farë pjesën O çka shok, ndodh letrat e masanena. spitalit, a i ke ti po të pyes? Po jo vëlla se nuk mirrna me Okej, spital. Aleksi, Aleksi i ka. Mos fol pra, kur s'din. Aleksi i ka Po tana nëse një është me. pra punë që dihet, pse nuk Po mos publikohen thuj ato ti po letra janë dhe mu mbyll letra. kjo punë se Po kena vlla i kam këgjo punë publiku tjera. dhe shok, i kam publiku, ti vazhdo vlla me punë të tjera. Unë i kam publiku tana, unë ta kam publiku edhe doktorin, të fol vetë me gojët vetë. Well, për Po ti, momentin, për momentin nuk ma merr mendja që Zio si duhet ndaj sen tjetër përveç që me lon rahat. As nuk është interesu, është e smut, as nuk është e smut, Nuk as e ato di mu sa shnosh. nuk e di se sa të bën ora për avokat ty, o shok, po ne nuk kena nevojë për Jo, jo, avokat. nuk jam unë avokat, i kërkujna në këtë Jo, farë po të këtë kallzoj farë unë. pune. Veç Që çka paç bëhet me e tepër, me bëhet paç e tepër, se që 10 ditë më unë janë të duru njerëz të shoh këtu me të njëjtat muhabete, për shka se i Po. kanë venan Po me unë qa bo jam unë këto se jam të i marrë, të i pëjde, të i qide, të i qu në për spitale. Ato që po i, ato që po i pranon zion në live me mu srit, ato e kanë ba zion me dalun me fol. Ti shoku, se je të fol aty pa, as je të di që e të thonë hiq herë. Okej, të s'ke nevojë me u futin ta muhabete, a qa kanë thonë njerëzit apo unë O, me zion, Flori! apo kë? Unë flas në telefon me dhe. Edhe ato qa kanë folun, i kanë pas prej këtyne. Edhe spjegova pak më parë në qofë se ishe këtu. Qofë se si ishe, unë nuk jam i burgosur në jotë me dhënë llogari ty ma. Jo, jo, nuk jam të lyp as një llogari për teje. Une për këtë farë muhabeti, sani ma i mirë është veç ajo goca me që një video me pastru zion për këty, për kësaj çështje, edhe mua as zion s'u mirë me Zion këtë ta farë pastrojnë raste. vedin për kësaj çështje, se goca nuk e qet. Goca këtu kje nuk ta hapi live-in hiç Qa nuk e. të thënë ti në nem, ule kokën se të shkela me kam byth, qeri i vogël, ule kokën, No, bëri no. kërs. Dhe, e ule kokën e kuq me tregu ty letrat kena dhënë shpirtin. Ule kokën më bëri kërs, ule kokën. I e mërë zio. Hajde se i ka dhe unë, kaloshi mirë. Ta dha përgjigjen ky shoku jonë. Hajde, shtet.